Kur u votu, e din krejt shqiptarët, veç kush do me laku, kush do me rrejt, e do mashtrime. Kur Bideni, presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i ka thonë Hashimit: "Hashim, votone Gjykatën Speciale, se nëse edhe keni me shku në Hagë me vërtetu lufta e ju, dilni të pastër. Po mos me votu ju, Këshilli i Sigurimit po e voton edhe s'kem çka mi bo në Amerikanë s'un i nimojmë." E vërtetë. Edhe Hashimi ju ka thonë krejtve: "Hajde ta votojmë." Domethonë e ka imponu miku i ma i ngusht i shqiptarëve. E çka po thonë imponim. Po. Nuk u qysh po thonë do Vetëvendosje të e ka votu e ka. Edhe Albini me kon, edhe unë, edhe që ky me kon e kishmi votu. Ja. Se miku ma i madh thot, a pe voton, a pe voton Këshilli i Sigurimit, Ja, mos u të baj. Kjo u kon imponim. Po këta tash i bojnë dallavere e mashtrime për me mashtru popullin. Hashim e ka votu Gjykatën Speciale. U duhet me votu pa tjetër. Po. Ai u kon imponim. E çka po të thuaj, çka po të thuaj ty se pi thojnë këtij kanere po rre me shpiuna, është e vërteta? Po. Me ka? Po vëllai edhe dje nejta me qëta më një vend, dikun. Ha? Unë e tu hi se dija i nishi. Ha? Ku është da? Basmaliq, a po shko me nejt me shpiuna? Tash kush janë shpiuna? Që qaj që aty? Tash Sadria thonë. Tha edhe Sadria rrin me ta, tha qa si janë. E pse? Tash tha Allahi Sadrijen, unë e du, edhe këta pe spjegoj për publikin, për shqiptarë që na shohin, se plot folin keq për ty. Kush nuk e njeh, nuk e njeh. Sadria nuk unë i kesh, as nuk unë sherr, po i ka filmat që i bën ky për veti, edhe me kesh. Po që kur kish emër të madh foli keq, se edhe për Hashimin foli keq, edhe për Albinin. Këtë Shukrin nuk e njoh unë pak. E pse, pse shpion? Pse shpion Shukria është atdhetar? Nuk e di ky e din vet. Mu nuk më thot kush. Që unë e du mja se. A edhe dje, edhe pardje mi kanë çu dosjerita mu vallahi. Me ka? Këta mi kanë çu, këshyre, ky është, do këtë vllavi Millosheviqit, ma kanë bon, që, ma vllavi Millosheviqit. Edhe ka shkon, i shon, u që kënë. Ja, se shon u që kënë. Vëllai shtu ka po. Okej, hajde. E kam unë qatë foto, nëse e ki qatë foto. A e ki ti? Po e kam. He, ma shpejt, ma shpejt. Qe, qatë foto, qe. Ma shpejt. Ej, basa ma leq, lije më se lyp. Lije më se lyp, qe, a unë që kja? Ja. Qysh ja? Qe, pra qe. Qe foto, ej. Ej, foto, foto, që kjo është? Qe, që kjo? Po, a? Po, që ta mu ma kanë çu. E shka ta lënë që kja për qasaj? Edhe vesh kombëtare, edhe kanë thonë këtu, kë që e adhuron Millosheviqin. Kamera nëse mund të marr, basa ma leq. Ku do rinë? Po, basa ma leq. Na lije se që kjo është, e njëjta është. He, mos e zgati programin. Po. E kryve. Jo këtu me ti, e kryve. Po. Që kjo foto e, unë nuk e di. Unë e di, me faktin e flas. Ajo është montazh. Kta ma kanë bo pisat e PDK-s. PDK ka burra të mirë, nuk janë krejt këqij. Se është një farë Maliq, Smajli është burrë, ani po. Pse me PDK. Pisat, argat e Serbijës, kopilat e shkive kanë bo atë montazh, jo veç mu, ja kanë bo edhe Vjosa Smajli. Që një tjetër ta kanë bo, këshër, këshër. Po nga bre? Po, këshër. Po, ata janë profesionista për montazh. Që? Ja kanë bo edhe Vjosës, ja kanë bo edhe Hashimit, që unë nuk rrej. Jo për Vjosën se kanë keq. Ja prit. Ja kanë bo, edhe Maliqit ja kanë bo një. Nga bre? Bre, bre, bre. Montazh është ajo. Ja, s'është. Ja. Këtu mirë se do herë kum dhirë një 2 muj kum hecë me Albinin. Nga bre, hej, mos të zotmin. Po, mirë sa të. 2 muj kum dhirë Albinin, po. Sa kum morë, ku e kum morë vesh mund të dukur. Po, Maliq. E patëm fjalën, montazh që ma kanë bo fotografinë e Milloshit. Po. Hashimi nuk nëse du, se i ka bo shumë gabime. Hashimi nuk fotografohet me shajkaj çetnikve, kur, po ja kanë bo po. Kriminelat, pisat e LDK-s ose Vetëvendosjes. A që ke Hashimi? Ktheja kamerës. Ku kamera? Po. Se kamera? Po, kjo shihet si falso. A o falso? Po. Po, falc, falc. Inteligencë artificiale. Ja, edhe dorën të përshëndetje. Ka kamera. Po, kjo është montazh. Babja, çashtu? Turpi ma i madh i atij që i ka bon këtë Ai, unë të thash që pisat, idiotat e PDK-s, kopilat e shkive PDK-s më kanë bo mu montazh Milloshin. Se në qatë foto e kum pasht Adem Demaçin, ka ardhë 1990-ën, kur janë konë helmivet, ma vizitue vajzën e helmune. Edhe në Ramë e kom vnue. Tash, një nip, mas lufte, ditëlindjen ma ka urue, që gjysh që i këna pasë të.